22 persona janë arrestuar, 29 vetura janë sekuestruar e janë ngrirë gjysmë milioni euro pas një operacioni policor të zhvilluar të martën me kërkesë të prokurorisë speciale. Operacioni antidrogi koduar si qielli i thyer është realizuar në rajonin e Prishtinës, Pejës, Prizrenit dhe të Gjilanit, ku janë mbastisur 47 lokacione. Prokuroria speciale së bashku me policinë kanë theksuar se përmes këtij aksioni ku kanë marrë pjesë rreth 600 zyrtarë të policisë, është arritur shkatrimi një grupi të krimit të organizuar të trafikimit me narkotik. Gjatë realizimit të urdhër kontrollit në këto lokacione është gjetur dhe sekuestruar sasi e konsiderueshme e provave materiale dhe pasurive të specifikuara, duke përfshirë lëndë narkotike, 29 vetura, 134.900 euro para të gatshme, 20.040 franga zvicrane, $490, 13.000 euro para të falsifikuara, nën ordore të markave të njohura, 36 armë të llojeve të ndryshme, 1.569 fishek të ndryshëm, 1.292 copë municione të ndryshme, një presë për paketimin e heroinës dhe kokainës, laptop, telefona USB dhe dokumente të ndryshme. Autoritetet bëjnë të ditur se në këtë operacion ka asistuar edhe Agjencia Evropiane e Policisë. Operacioni i koduar qielli i thyer është përkrahur nga autoritetet e Belgjikës, Holandës, Europolit dhe është udhëhequr nga prokurori i PSRK-s, i cili ka qenë prezent gjatë realizimit të urdhër kontrollit. Ky operacion është rezultati i një hetimi të gjatë kundër grupeve të krimit të organizuar që janë marrë me trafikim ndërkombëtar të narkotikëve, pastrimin e parave dhe formave të tjera të krimit të organizuar. Një siti antidrog në policinë e Kosovës ka zhvilluar një operacion në Prishtinë edhe një muaj më parë, ku ka konfiskuar 626 gram marihuan dhe ka arrestuar 2 persona për përfshirje në aktivitete të shpërndarjes së substancave narkotike.